ditën e martë, operatori i sistemit të transmetimit, ose të, ka publikuar në buletinin e APP ofertën e një tenderi me objekt, shërbime pune, që nuk ka asnjë lidhje me punën. Referuar përmbajtjes, konstatohet se tenderi nuk ka lidhje me shërbimet për energjinë elektrike, por me urgjitë e administratës së këtij enti shtetëror, ku prej 7 vitesh, financat trajtohen si mall privat i drejtorit Skerdi Drenova e ish paraardhësve të tij. Sipas dosjes së praktikës së procedurës, tenderi është ideuar dhe propozuar nga Bashortja Erion Veliajt, biznesmeni Ajola Xoxha, me detyrë kryekëshilltare e drejtorit të OST për tenderët, protokollin e prit për cilljeve dhe promovimin e punve që bën bordi drejtues. Tenderi është me vlerë 10 milion lek të reja pa TVSH, ose 12 milion lek të reja me TVSH dhe saktësisht ka këtë objekt. Organizime ventesh, pritje për cilje delegacionesh dhe materiale promovuese në lidhje me to. Këtë ide të bashortes së kryebashkiakut Veliaj, drejtori OST Skerdi Drenova, ish drejtori policisë ndërtimore Bashkia Tiran, e ka miratuar me njëherë, duke shpalur si shërbim emergjence. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.